Oi, exatamente. Opa, ai, vai, não. Ai, Deus. Que xuxé. Ai, João. Mirë për hajë vajro me për hajë. Shënaj fmitë juve që ku i lash bombonat me... Okej, ani... Me dollë po... Qërë, tash... Bajra, mosht e lëfëri me kozë. Bajra, mosht, normal. O, i zamar... O, pa, vedhe ti një është... Për hajë vajro me, për hajë vajro me, shpirti vogët, hajde. Hajde, da, mirë se jërë. O, mirë se jo gjeta. Kullulja. Të përshme, të usinë. Të usinë në përshme. Të usinë, A... Prej, mas forte që ta të voglën se kom po halë. Po që të burën se ke po halë, që të burën matë matë shpisë. Që të burën e voglën nuk e kom po unë, halë. Hej, hej nano, hej, hajde, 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 që është të muqu. Oke, zakonisht, zakonisht të të na duhet, kur ta shë për herën e parë, duhet i qka milion. Opa, fitaj, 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 Falnderit, falnderit. Që Lulja pa do të Bajram është duhet. Lulja që a jemi mirë, me falë Bajrami. Falnderit dhe dhe me falë. Shumë shumë Bajram atë mirë. Falnderit shumë gjithashtu. Med, okej, për ullëna që qëto për ullëna. Këtë ushtu, së shpërgjëm. Ullës... Për ullëna si shpitame. Hitë së shpërgjëm, të shpitame një. E ti, falemderit shumë, falemderit për mikëprikjen së pari. Unë e di që sot ditë Bajrami edhe në fakt prit një e përcilni, mish, dashur, tapërm, dhe më thonë njerës e medes. Si gjdo vetë, më thonë drejtën, zakonisht Bajramin në e presë në Kosovë. Si Bajramin e masë, si të voglën edhe në bjën dhe më thonë shumë shpesh, me prit shumë shpesh, po shdo Bajram, fuja, edhe kështu që ka vizita dhe më thonë gjatë ditës, edhe na i vizitojmë njerësit e halë për të shpis, po edhe na presëm më saber edhe për cilë. Kryesisht me ngjezin, domethënë i prit një përcjellje. Po, po, deri pak mas dite kur pushaj. Mas dite të jenë me da, rrëndë. Dërëm dhe. Dërval, dërval. Gjule, une, po vijë dhe të të qëto. Zakonisht për Bajram, domethënë Bajramin vini në Kosovë. Bashkë me mbetë, bashkë me familje. Po, shpesher në bjekë të me prit, po. Tut, a vinë? Jo, jo. Zakonisht ata jo në për puna, në për s'kanë mundësi dhe me thonë edhe... Për vetë, po, telefoni me mëngjes, a e në dëgju me ta? Po, po, si që ona mas pari me prindrit, tani me tjertë normal, po. Nuk nga ka ra rasti, urime. Faleminderit. Edhe për këtë matë voglë në Shvicë. Shumë faleminderit. Inshalla me e krejtë mira. Inshalla. Edhe pse ty s'ta kalon shaj heqë. Jo. Jo. Se kalon shaj, se kalon shaj heqë. Jalom shaj, jalom të reja fetëse. Ka. Ka hajtë ti se ka hajtë, ne prodhime tjera, vendore. Gjule. Prodhime vendore, mira. Po më duke t'ja ka njësë Meta me bo edhe ekipin e futbolit. E kryto, me qikash. Dhe me to nuk kry, nuk ka ma shumë. Jo, jo, kry. Meta o kry, asë o kry. U bos i t'in qelë. Se ti nuk e di, ka dalë me gru qa ki. Më nërci njerë se sa... Med... Mashallah, unë thash, së mi t'i ki, si zote që ka dit me t'i fal, isha Allah ki me jetë gjatë dhe me t'i krejt. Krejt, së mi t'i janë të mirë. Sa jemi bashkë këtu, unë di që edhe Ramazanin e kim bajt, unë po të uroj edhe po të komplimentoj, halal të koft, për shkak që në këtë vapë të madhe edhe me angazhime me gjitha edhe me mujtë mi adal, bravo. Ja, nuk është, unë për veti e thëmë që nuk është problem dhe me thëmë. Monët Ramazanë mënët me njënu, kush të dënë, dhe me thonë kush e bënë njetë me shpirë, hakikat, me zemrën atër, nuk është të rëndë. Shumica po mese me duhanë, qysh i ke pas bundë edhe a ke mujtë, shka kujtë, më kam pytë të në kohën, edhe për duhanë, po edhe jo, kur e bënë njetë, nuk absolut kur së më karonë bërë, keqë. Lule, zakonisht gjatë Ramazanit edhe duhoni i mungon medjes. Që shokon kështë në disponim? Shumë i qetë, ma mirë më s'me piheqë. Po, ha! Valoj, po! Dhe me thonë, nuk unë i qetë, dhe me thonë. Ma i qetë, zakonisht. Zdizar, nuk e di. Jo, muje i madhi Ramazanit, nërmë... Definitivisht. Po do me bo shumë zëvo. Ska po me dhe i grusë.
s'ka po dhe dhe. Ja, ja, po, është mujra vetit normal që do të me konë maj qëtë dhe me... S'ka... Vete bjendë me thonë që të sot, dhe relaxohet, relaxohet vetë. Unë di që... Po, rafshë barabar, po mdo këtë thmi që shë jëmë konë, di që e maj mendë me thonë që e ko maj të Ramazanin. Edhe e di që në fakt kur të bën një jetën edhe mundesh mi a dal deri në fund. Deri në fund. Unë primam ka çuditë, edhe kum vet shumë herë me apo a din apo nervozohesh apo të bjen më an kështu për dohan si zakonisht po thot, ama jo hiç tek. Shaje mi. Po, un thash prapse prapë domethënë edhe normal ta bën domethënë kur ta bën edhe një jetë edhe atë as më tepër domethënë që nuk e ndin. Okej, kështu tabokja çaditës me pritë me përcil sa tu. Ton ditë mbili um lodh, po pritoj më çu. Ja kujtova që duhet, ej, me ja kujtova që duhet. Ja kujtova lules që duhet me na prumë pi diçka. Normal, po ja po edhe e trollove ti bo komplimente atë. Edhe kjo ti besu ti me nuçi për ime është. Edhe ja, çka është? Çka është? Mbet, unë e di që edhe për Bajram, dhe më thonë, këndon? Po, Santi jam në Gjiland, dhe më thonë natën e parë dhe natën e dytë jemi në Mitrovicë. E di që për Bajram, bëhet atmosfera deri në pikën e fundit në kull? Po, në të dy vendë, dhe më thonë, edhe në Mitrovicë edhe në Gjiland, dhe më thonë, gjithmonë ka pasë. Zakonisht, shpesherë, dhe më thonë, Gjiland, ku mbosh shumë herë për Bajram, dhe më thonë, mbramje. Edhe në Mitrovicë tash po bëhet sikur në Gjilan, domethënë rëndon me kanë edhe në Mitrovicë. Shumë mirë ka pas vitin e kaluar edhe këtë vit. Besoj që ka më bën njëjt. Unë po shfrytëzoj rastin sa jemi bashkë këtu, për shkak që unë nuk kam pas ka një kohë gjatë që nuk kam pas prej oblave partit, nuk kam pas në kuadrët e misionit, pjesë të misionit, edhe di që shumë treja, shumë kongë, të përgatit me sezona po vjen, a i ki mush bateriat, po? Unë zakonisht gjithmonë filloj një një mujtë dhe për para me u përgatit për sezonën dhe me edhe fizikisht, edhe psikisht, për arsye se me të vërtet sezona është e gjatë edhe në shumicën e rasteve vjen edhe në për familje që tunë ku duhet me promovu, në me thamë, me knu dhe gjithmonë duhet me kanë fit. Ata, nështë ta, jo që si interesant, se ata e njerë si na, po në përgjithsi, do me thonë, kur përzjedhin dy atër do të menon maksimumin, kur jenë dasën dhe dikush, edhe për atër syrë dhe mund una me qenë sa ma fit gjatë sezonës, që me kryo obligimin dhe më që shdohet. E di që shumë presin për i teje, në anën tjetër për i the, familjarë të sidomos një dasëm kur është dasëm e ashejt, por në anën tjetër dasëm ka me pas edhe meda, po dasëm jo po edhe për që martohet, po ko plarë kështu, po një par dasëme, po për shkak se shqyrë prej Zotit, ta pruni Zotit me përjetu, me qenë prind, edhe në anën tjetër dhe djemë me bosine? Po, pa tjetër, këtë vit, dhe më thonë, e kemi përzjedhë bashkë me lullën dhe familjen, i kemi bo fëmijë në synetë dhe dojmë e bo festën për ta, dhe më thonë, në fundë sezonës. Fundë sezonës, dhe më thonë, njerë e këna për tjertë, në masë ndeja, a do me këna atë natë për veti? Nuk e di, po besej që po, se kam e pas shumë shokë me qjarana dhe besej që për ta pak këna me bo, më mundu me bo një atmosferë për ta. Gjurje ka pru gotat edhe na ta shërbejmë këtu, po atë ka rënë rastin dhe njëre, atë ka ndodhë na njëre me qëllu për Bajram, para se mu martu edhe me qëllu vetë edhe me tarë dikush me të bo Bajram edhe me shërbyu na jetë. Po se, me thonë drejtën dhe me thonë, na nuk kemi mujt me kam gjithmonë këtë familje në Kosovë për Bajram. Shumë i ca mu më ka rënë dhe me thonë edhe shka kujt punët që ka marrë edhe me knu edhe me prit Bajram e Kosovë. Edhe babi nana kanë qenë Gjermani ofër fëmijëve të mi edhe ofër lunës edhe fëmijëve të latë me vlaun atje. E onë më kërra me pritë në shtetë vetë, bajnami në Kosovë. Edhe e kam pas vizitat ndryshme për mizve, për shokve, për kojshive, për kejtve, për familjarëve. Edhe normal që kur ka nërë dhe shmashku i kom shërbi vetë, po pa marë parasysh
kush ka qenë, kam edhe shok të që, që rri bashk me ta dhe ata më ndihmu, kështu që më do konë shumë me ranë, po më ka ra rastin më pritë edhe. Lule, që e të bo? Në Belsina, për e pritë se meta, po kom qip me kop të baken. Ja, në mësja të qonit, hajte më shbetë. Po kom qip meta me kop të baken. Kjo që meta, që po të bepi? Që po të bepi? Qëllëve. Bën, bën një, një IC. Bën një IC, edhe pse unë tango në kom atje, në studio. Wow. Po, po këtu, jonë gjujat. Jon çpis. Jon çpis. Jon çpis. Çfarë më pi? Bes. Ah, okay, njëjt. Tash prit se zakonisht këta ju vjen mora, a vjen? Jon të marr shumë kamerë mora atë dhe. Med zak e the, domethënë që të ka rarë rasti, domethënë edhe me shërby edhe edhe ta fermet edhe këto. Po më interesan, dhe me tonë, përpos Prishtinës, përpos njerëzve, dhe me tonë që i ke këtu. I vizitonë edhe ata në Lumart, në Rijana, në Vajram? Po, normal, normal. Unë, se do më tonë, nëse nuk moj ditën e parë, me shku ditën e dytë, pa tjetër që jam, jam Lumart, normal, se i kemi shumë të familjes atje. Tu do me thonë ma të afur, ma afur që i kemi, do me thonë, janë dajt, janë, po do djelë të agjët që studiojnë dashë në Prishtinë, dhe ata janë këtu afur, dhe mirë po pa tjetër në ditën e dytë, nuk nuk u cëmë e shku ditë e dytë, pa shku në Lumar dhe shtë ashtë. Nuk u cëmë. Nuk u cëmë e shku, absolut. Gjalli po mdokat, në anë qitë përbën, diqka. Po me sa po lipë dhaj për Bajram diqka me pi, që e babit vjet ti? Po lipë diqka më mdokat për Bajram, që? Që? Ja, vën me janë gjutë cucën në sok. Lula, ku të me janë gjutë cucën në sok. Po, më prish me shërby me edhe aski me hongër. Asë më nështi. O, Lule, po përsa gudzoj të cuclën mi anë gjyë në langë. Ha? Kësë kumë, ta është lisancja, vitute. Vitute dhe lisancja. E jo që, e jo që. A bërë me po që shtë dhe mi anë gjyë një? Po, bërë. Lanë, olit. E kora? Që, që, o kalim? Më të mënu të i rajt, të i thonë Coca-Cola, kështu përë. Së Coca-Cola, i sti është. Në isë, a i sti, e o është. A i sti, përëse nuk o, jo, a i di që Coca-Cola nuk e pijat për vetë, se ne më mi e për të mi, be. Lule, po më interesant për tash, a i ki bo veta? A të gashme. Qëre, vetëm baklovën e këmë qitë vetë. Këta me dorë pas, më në fund pas këtë halu, a? Këmë të halu që jo për bajra. E dhe onë e këmë të halu, para veta. Jo, Lulja du të halu të ti qitë orat. Po, Lulja që orat për mi. Alla, i leni me, e ka maru Lulja? Po si jom kanë marrën e kësajt, veç ka t'i jore, kush e ka marrë unën, unën nuk... Si honë këto? Babi, a je pa cucën. A je pa cucën, a? Cucën, babi, a? Okej, babi. E ka pështy. Kone ka pështy cucën, se ka mojta. A pedon ti? Të regon ti mu, a pedon ke? A pedon dhe nisi ti? A pedon a jo? Dure, fa im dirit shumë. Shalla gjithmon prit një. A ty qka, mjaftën me qekaq, kështu që mjaftën me qekaq, fa e më tiri të shumë, në një di që edhe në studio më të pi kafe, të qitë kafe të në kohën, kështu që s'ka nevoj heq për kafe, falim dirit. Hajde, edhe pak ullu, edhe nonën tjetër të mu përshëndet edhe me shikues. Okej, e përmende dhe me tonë pjesën e Lumardhe, që faktit dhe me tonë dita e dytë bilim, apo dita e tretë. Nëse e parë është angazhu me shumë, jam dhe me thonë e angazhu me dhe në zonën, ditën e dytë pa tjetër. A ka ndodhë rast me prit Bajrami në Gjermani? Po, po, ka ndodhë, nuk është njajtë si në Kosovë. Por arsyse, normal që e bojmë si kënë Kosovë, se kemi shumë të afert aty, shumë meqe dhe shamir, që e vizitojmë njën i tjetërin gjatë tonë ditës, edhe jo vetëm një ditë, po nështa 2-3 ditë shuajmë të usjedin me vetëve sa me bo Bajram sa ma shumë, po nuk është e njëta si në Kosovë, është një ndjen tjetër, normal që në Kosovë e presin krejt Bajramin edhe është diçka ma interesant, është ma ndryshe. është
është edhe një është interesante edhe tjetra kur në fakt je jashtë vendit edhe telefoni me po mës me pas fala, mës më inkuadruje që është kapti më të më thonë një stres i malë dhe më të më të kapë se së më mund të shmi tirë me qëzë mi u po urë për hajtë normal, këtu në për të ashtë gjithmonë edhe në Gjermoni ndodhë kjo edhe këtu se normal që jenë linjet ma të nga fumë me shumë edhe po zakonisht të ne unë jam shumë i shpejt trap si të kryet do me thonë falje Bajramit të ne me njerë filloj me i lëshu rrahmat mi u vëru gjithë edhe presë shumë orime që ditët shumë Pikëthena këto në tjetër Lules Lule po, o më të më të sile pja tjetë atje pikëtu i tu jo, aj nuk më livis për vetë dhe kanë zonë rrahat e ka Lule E di që do më tonë para se më martu, në fakt me familje e Kipri gjithmonë Bajramin edhe gjithmonë në Suedi. Është një ndjenjë ndryshe do më tonë kur i atje, edhe sot do më tonë atat familjes tonë të ku janë atje, janë largë edhe e ka një ndjenjë për gjithim. Normal, po. Atje o konë ma ndryshe, po se cilën herë është ashtë edhe ma ndryshe, po nejse, së po të që me tonë, knatësia për mu konë ofër prindve me krejtë kemi, do më tonë, është ki tjetër sen, Këtu krejt tjetër, s'po t'i që me tho. Atje e ki pas nonën edhe ka kap t'a bakën i ka shërby krejt, e këtë përdo është me kap t'a bakën. Atje kemi shërby na. Jo, more. Që me, da shko të nona. Atje të shko, shko. Qëre me moje t'u. Që kish do shtë nonë, kish taj të nona, oma. Se i hartë, në zemër. Jo, kur asë një erë. Jo. Masi të ndërprejnë. Masë emisionit. Qka përdojnë ma shumë? Hot lucky? Halo. Usë më rëjnë ma shumë. Ma shumë. Pak shako për shkak se unë e ditë me zonë raportet që shë janë dhe gjithmonit me mu i këta kështu. Qëra di qka, mësë me zxatë ma shumë, se sa me bu me zxatë ma shumë, me di që ku me di qka bohët të shikust, janë isi mu qëtë. Po, mbi gjitha, unë përëtëm edhe njëre, faleminderit shumë për mikpritjen, faleminderit për gjithë shka, edhe për shikuesit emisionin i kafe me lave, për nanën tjetë edhe për shikuesit i koha vizionit. Me i shala bereqetin e shpis, e krejt mirat, e zotit i ki, dhe me thonë ti, edhe komplet familja, njerës të edhe që të rëtë. Falenderit shumë, Lavi, edhe një falenderit që gjithë mundu me thonë ke përkra, pa marë parasysh ku kam qenë edhe ku ke qenë ti. Edhe unë falenderit nga zemra, gjithashtu edhe televizionin juj, dhe me thonë këtë vend. Njerët edhe gjithë besimtarve të fejtë islam juroj, zua festën e Bajramit, ku do që janë. Ju dëshiroj gjithat mire në familjet e tyre, i përshëndes edhe njerët edhe i falenderoj edhe fansat në mi që gjithmon janë pështetjen time edhe aty një uroj të gjithve ata që janë të besimit islam, ju uroj nga zemra, ju dëshiroj gjithat mire. Falemderit edhe për ti Elavi, urime krejtve, ishalla prit një shumë Bajrama, e ishalla mu i Ramazanit ju ka shku let krejtve, shtë që urime krejtve. Falemderit shumë, edhe unë edhe njere, falemderit shumë, ishalla me krejt mirat, kështu, med, për fund, unë e kome përmbyll me diçka prej medes, po për herën e parë, kome lëshu diçka në televizion, që edhe meda, nanën tjetër kemi u që ditë edhe me vetë vetën, por nanën tjetër edhe shikuesit. E kom gjetë edhe kom e transmitu një pjesë të vogël të shkurt, a ka që më aknasi me po medën e vogël të knuk me qitë e li. Oh, wow. E bashkë për Bajram. Ishalla ju pëlqen tjerë. A marë për asysh, unë e di që kam ju pëlqyë dhe kam ju tukë shumicës interesant, si dhe mësa e pjesë e jotja efimeris, ku në fakt mi të regu që kuru konë meda edhe prej së cilës mos që ka njësme. Falemderit shumë, unë përjetëm shukuzve që ndrojmë bashkë me ne, që ndrojmë bashkë me një kafe me lavin, Bajram të mbarë e të mirë për se cilën familje, ashtu ne që që kemi sofrëm, po e tëm sofrëm, prapë se prapë në shpe, plësë plësë, dhe është zote që qdo familje shqiptari ta ketë sofrën e mbushme.